أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الله تجد بشيش من مشروس فلن دريم تتاقين بدم الله فجب دار باشا لبكيم يا الله كوش بتدرقور نتي محمد عليه الصلاة والسلام بفاميلي نتي تباس لبندرور بشوق تتي بسني لبي تجيطة تاشان ديجن لباس حروب نتي دير نتي نجكيمي. Vlezër të dashëm, jemi me mësimin e dytë në momentin e akidës wasitie të shejhut Islam Ibn Taymijes dhe folëm pak e mësimi i parë për biografinë e shejh Ibn Uthejminit, i cili ka shpjeguar këtë libër dhe që do ta kemi bashkë deri në fund të këtij mësimi. Thot Shekhu l'Islam Rahimahullah, Bismillah Rahman Rahim, min Allahu të gjithë mëshirëshmit mëshiruesit. Dhe tham që prej sunetit profetit sallallahu aleyhi wa sallam është që çdo punë e mirë të filloj me emrin Allahut. Çdo punë e mirë të filloj me emrin Allahut. Dhe përmendën disa raste që kanë ardhur në hadith nga profetit sallallahu aleyhi wa sallam. Si kurse është ku flenë gjumë, kur në shpi, kur dhe nga shpia, kur në gjami, kur afrohet këto akshamit me mulu, gjonat që janë zbulu, pra, me çdo gjë, kur vesh rrobën, kur vesh kucët, pra në çdo gjë të hejt, me thonë, me përmend emrin Allahut Subhanehu ve Teala. Dhe një argument i përgjithshëm për këtë është vetë kuptimi i fjalës Bismillah. Bismillah do thotë që e nisë këtë punë me emrin Allahut. E filloj diçka me emrin e Allahut. Ar-Rahman. Kjo ka një buburi nga ana gjuhësore, si kur se thotë edhe Shekhu Uthejmini, vjen nga në gjuhën arabe ka një peshore për fjallën, një vend si një matës, edhe çdo fjallë që vjen në atloj forme, ka një kuptim të saktur. Kur themi Ar-Rahman, çdo gjë që vjen në këtë loj peshori, në këtë loj forme, të regon për gjëndësin edhe ka rritë ulmin, është mu shplot. Edhe ka ardhë fjallë Ar-Rahman dhe më thonë, mëshira ti ka mështjelë gjithë qka. Ashtu si kurse vjen në gjuhën arabe, vjen fjallë për shemë Ghadban, kur është mu shrobi me mërzitje. Gjauan, kur e ka kapuria në ulmin. Pra të gjitha formë të kësaj fjallë të regon atë e shumën. Edhe gjithë përfshirjen, pra Ar-Rahman i gjithë mëshirshmi, edhe këtu barëzohen të gjitha krijesat. Mirë po, mirësia nuk është vetëm kaqë, se Allahu Subhanahu wa Taala e ka ndarë mëshirën në pjesë, në 70 pjesë, vetëm njona ka në dy njona, vetëm një pjesë e mëshirës Allahu Subhanahu wa Taala, edhe 69 janë lënë për ditën e kiametit. A që madhë është mëshirë Allahot Subhanahu wa Ta'ala në këtë ditë, sa që dhe shejtani i mëllum grejtë kopër, se mos e ka mëshirë Allahot Subhanahu wa Ta'ala. Ar-Rahim, a, tu është e veçanta, për besimtarë. Pra, kur themi Ar-Rahman, në qovësa është e përgjithshme për gjithë krijesat, Ar-Rahim, a i gjithë mëshirëshmi për besimtarë. Thot, Elhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Falënderimi i takon Allahu Subhanahu wa Taala. Për çfarë? Sepse Allahu Subhanahu wa Taala është i ploti, është absoluti.
është mbreti absolut i kësaj dynjaje. Ka cilësitë dhe atributet e larta, cilësitë dhe atributet e pastra. Pastaj Allahu subhanahu wa ta'ala, të gjithë nimetet që i jemi neve, i kemi prej Allahu subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ma bikum min ni'matin famin Allah. Dhe çdo gjë që keni prej nimeteve dhe mirësive e keni prej Allahu subhanahu wa ta'ala. Thumma idha masakum ad-dhurru fa ilayhi tajarun. Ani çonse ju kap një keqe, ku ktheheni? Ku përplaseni? Shkoni në trotitin deri në Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Çdo gjë, çdo mirësi që ka robi, e ka prej Allahu subhanahu wa ta'ala. E kush është mirësia më e madhe në këtë dynjë? Mirësia më e madhe është që na ka udhëzuar Allahu subhanahu wa ta'ala në këtë rrugë të drejtë. Në këtë rrugë të drejtë na ka bërë Allahu subhanahu wa ta'ala musliman. Na ka bërë prej tyne, na ka bërë zjedh prej tyne që i bën sejdë atij dhe e njohin dhe e madhrojnë Allahu subhanahu wa ta'ala, shpresojnë në mëshirën e tij. Mundohen, atë lusim Allahun që na jep vdekje musliman. Duhet më punu robi që në ju zbatu sa më shumë dhe në ju largu sa më shumë. Harami, e ndalesave që ka bo Allahu. Kush është fundi i kësaj? Gjeneti i Allahu subhanahu wa ta'ala. Alladhi arsala rasulahu. Falendejimi të akonë Allahu, a i cili dërgoj profetën. Dërgoj profetin e ti. Dhe gjithë profetët, Allahu subhanahu wa ta'ala i ka zjedh ka njerëzit. Njerëz të veçantë. Nga gjiri, jo, të njohu. Qarë ishte dhe dyra tyne? Dhe dyra tyne ishte që ti drejtojnë njerëzit në rrugën e drejtë. Në fejnë, Allahu subhanahu wa ta'ala, të gjithë profetët në një rrugë kanë thirrë. Njerëzit kanë deviju. Ama profetët në një rrugë kanë thirrë. Ajo është besimin Allahun një të pashoqë. Nuk ka thonë në një prej profetët, bohuni të krishterë, bohuni hebrejtë, bohuni kështu, bohuni ashtu, porse, bohuni muslimanë. Dërzojurin, Allahu subhanahu wa ta'ala, alladhi arsala rasulahu bil huda, me udhëzimin, me dijen e pastër, me dijen e mirë, wa dinil haq, dhe me fenë e vërtetë. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, inna dina inda Allahi l-Islam. Me të vërtet, feja e pranume të këllahu, është Islami. Me profetin sallallahu alaihi wasallam u mbyll kapitulli i profetëve. Pra, ne nuk besojmë ke asnjë më masti. S'ka më mbyll kapitulli i profetëve. Çdo kush që pretendon se di të fshehtën, është gënjeshtar. Çdo kush i cili pretendon se i zbret atij shpallja, dije sa rrana cak, gënjeshtar, do të përfitu për njerëzit. Edhe njerëzit duke u larguar nga feja e Allahut subhanahu wa ta'ala, duke ndjerë dobësinë vetën e tyre, duke bërë disa shejtoni që më mirë t'i themi, që të thojë sa i thonë, bëri me kulli. Rehen, mashtrohen prej këtyre njerëzve. Jo vëllezë, çdo kush i duhet ta di, kapitulli i profetit u mbyll me profetin sallallahu alaihi wasallam. Rruga e drejtë u vendos. Ai është Islami, kushtetuta zbriti, ajo është Kur'ani. Deri ditën e Kiametit, deri kur ta ngrejë Allahu subhanahu wa ta'ala. Fjala din vjen me dy kuptime. Vjen feja, inna dina inda Allahi l-Islam, feja pranumet e këllahu është Islami, vjen dhe me i kuptim tjetër, wa ma edrake, ma jemu din. E që bërë ty të dishtë se kush është, ajo ditë në të cilët të shpërblehë njerëzit, dita shpërbimit, aty do morësh atë e shpërbimit ta, që ke punu në dynja, për veprat e tuja, Wa ma drake ma jo në ditë, shpërblehë, ke bo mirë të gjesh mirë, gjeneti Allahu subhanahu wa ta'ala, ke bo keqë, zotë në rujë, në lërgof neve, nga i keqëja, li u dhjëra mu alët dini, kulli, që ta shfaqi, të dali kjo fejt, mbi të gjitha fejt e tjera. Arriti një kohë, kushteti Islam, ishte nga Andaluzia, nga Spanja,
e sotme, Spanja dhe Portugalia, deri në Kim. A që gjon ishte shtri, shteti Islam. A shumë ishte përhapur. Jo vetëm kaq. Por se në shumë studime thuhet se të parë që e kanë zbuluar Amerikën, nuk ka qenë Kolombos, ka qenë musliman. Kanë qenë musliman. Biles, ata kanë arrit të shkojnë në përmjet hartave që i kanë vendosur të darët musliman. Pra, kanë arrit, kanë kalu, e kanë përhap këtë fejë. Cep e në cep të botës. Pra, dhe ta nxjerrë Allah, subhana dhe ta'ala, nuk mundohen me e zhduk, nuk mundohen me i largu njerëzit nga kjo fe, vetëm se Allah, subhana dhe ta'ala, dhe ta ngrej këtë fe në bjeta. Inna lëdhine kefaru, ju më thikuna e mbalahu, jesutu anë se bilillah. Ata që nuk besun, e shpenzojnë pasurin e tyre me qitë njerëzit ka feja. Mos me qurë në rrugën e drejtë. Fëse ju në fjekuna ha, thotë Allah s'ka anë t'ana, ne t'a shpenzojnë pasurin e tyre. Do t'a shpenzojnë atë. Thumë në të kur më alejim hasre, mirë po do t'bohën pishmën. Thumë në ju glebun, mas nej du të mundet. Dhe nëzjeri pah, dhe nëzjeri lartë, dhe ngrej Allah subhanën bu e t'ana këtë fejë. U mundu pa të kushtu Franca, Algjerin, 130 vjetë, sa që quat Algjeria, vejnë 1 milion dëshmorëve. Kërdi puna, doli edhe islami ngeri më Algjeri, e qëfar fatë, e qëfar t'i pojmë neve ku Kuroni është më i modë se Franca? Kuroni është mbi gjitha, Robi duhet me qenë, stabën, dhe të rëmbu islamin në mënyrën më të mirë, qenë praktikantin mirë, vjetë i fesë islamin. Edhe do t'a shohësh se do t'bo e shembul këtë gjithë. Po t'a shikur të dhizëm, në vendet e Aziz Lidore, trektarët kanë qenë ata që kanë hapë islamin. Edhe në treva tona, po trektarët kanë qenë që kanë hapë islamin, që i parë se më hardhë, Osmanët. Është gjamia marinarit në Ulqin, e gjamia tjera dhe treva tona, pra ka qenë trektarë, lidhje trektarë. Shifi njerëzit atë, mirësjellin e muslimonit, korektesën e tyne, butësin, u mundonin me zbatu fenë Allahu subhanahu wa ta'ala, e shita që i kishte madhin aty, kur vinte koha namazit, e mjëllë të i hutë i gjoj për mërë dhe falte namazit. Edhe ta nuk kurejnë ko. Pra, shikojni, e qonë se do me e pa. Një muslimon ashtu, si duhet, një muslimon të mërgjit, dhe gjerë sa aje zbaton librin Allahot Subhanahu wa ta'ala në sunetin e profetit sallallahu aleyhi sallam në mënyrë një fjell. Li u thirahu ala dini kulli wa kefa billahi shahida. Mjafton Allahu, mjafton dëshmija Allahot për këtë punë. Shahid Allahu ennehu la ilaha illa huka. Dëshmu Allahu Subhanahu wa ta'ala se nuk ka zot tjetër. Përveç ati, nuk meriton të adhurohet kusht tjetër, përveç Allahu, subhanahu wa ta'ala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, dhe dëshmoj se nuk meriton adhurimin tjetër kusht përveç Allahu, subhanahu wa ta'ala. Njerëzit marrin shumë zotra në jetën e tyre. Kanë fillu të ka adhuru pasunit, kanë fillu të ka adhuru dynjan, dikush me një vend tjetër adhuron lopën. E dikush i adhuron një vend mirë, një vend qenë, e konsideron të qenë, ose një person fizik, që ka vdek, a kë ka qenë robë mirë, kë ka qenë shumë, kë ka qenë ashtu. Mirë po të adhuron shë dikët tjetër përveç Allahut, ti i ke po adhurim e ke konsideru si Zotë. Pra, mirë po kush është ai që e meriton adhurimin, kush është ai absoluti, është vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Ai që ka pushtetin absolut në këtë dynjë. Ai që ka pushtetin absolut në qiellin tokë. Kur fe e kur bëhu dhe bëhet. Mbretja absolut. Ai i cili do të jetë kur shkatrohet gjithçka. Ka qenë është dhe do të jetë. Çdo gjë tjetër është e krijuar prej Allahut subhanahu wa ta'ala. Askush nuk ka gjë. Nuk e mundi gjë Allahu subhanahu wa ta'ala. Urdhëron as dorën datë se lëviz. Dhe në i shohin,
Do shohësh atë sakatin, do shohësh atë paralizumin, do shohësh gjitha llojet do i shohësh. Po ta urdhër Zoti, ndalohet gjithçka. Pra nuk ke gjë dor. Allahu ka gjithçka. Wahda, i vetëm, i bashoq, la shrike la. Iqraran bihi wa tawhida. Duke vërtetu dhe duke njësu Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Dhe dëshmojnë se Muhammedi është rob dhe i dërguar i tij. Muhammedi i biri Abdullahit, i biri Abdul Muttalibit, i biri Adnanit, i biri Ismailit, i biri Ibrahimit alayhi salam. Thotë profeti sallallahu alaihi wasallam, unë jam fëmija i dytë flijuve. Jam djali i dytë flijuve. Ismaili dhe Abdullahit, babave. Ismaili, sepse i doli në ndër Ibrahimit që në bo kurban Ismaili, djalin e vetë. Kure mori dhe u bo gati, e shtriju që me bo kurban, urdhëri Zotit, s'punoj thika, i ra gurit e qau në dysh, a më nuk punoj ke mishi, që është për i putë. Urdhëri Allah, subhanahu wa ta'ala, wa fedejnahu bidhihin adhin, edhe jazonsoj Allah, subhanahu wa ta'ala, me një dash, ajtë do t'jetë kurbani, edhe që e therin e kurbanin deri ditë në kiametit, për kurban para. E dyta ka qenë Abdullahi, sepse ishte zotu babave Abdul Muttalibi, edhe qërë bon, morën Abdullahi e në ngullë shishortit, Abdullahi në 10 dhe vetë, prapë Abdullahi, Abdullahi 20 dhe vetë, prapë i rashorti Abdullahi, dhe e sa shkoj, Abdullahi 100 dhe vetë, i rashorti dhe vetë, edhe i therë, edhe qarë njëli, gjeri regulli, që në qovë të se dikush vret një person, edhe pala tjetër, pala gjaku, pranon, atëhere, kompesohet me 100 dhe vetë, edhe kështu është ka gjeri regulli, shëriat edhe, sot e kësaj dite, ka skritë Allah subhanahu wa ta'ala. Pra origjinën e ka këtu, që në qovë se dikush i vret, atëherë me qarë kompisohet gjaku, me qarë lahet gjaku, me 100 dhe dhe. Pra dhe i profeti sallallahu alajhi wasallam, jam fëmija i dytë flijuve, Ismaili dhe Abdullahi. Abduhu wa rasulu, rob dhe i dërguar i tij. Ka qenë njëri profeti sallallahu alajhi wasallam, gradë më e lartë, rob. Robi Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuk ka qenë më tepër se kaq. Pra nuk duhet ne dhe me ngrejt gjona tjera më shumë se sa profeti sallallahu alaihi wasallam. Kur i dërguar i Allahut Muhammedi alaihi salatu wasalam ka pas këtë gradë, këtë cakë, këtë kufi, atë vinë njerëzit më mrapa, edhe të bëjnë filonin, fisekun, më të mosë, që të di fshetën, profeti sallallahu alaihi wasallam u thotë të sahabeve, i ka thonë gjithë njerëzimin, kulla emliku li nefsi nefran, wala u dhamra, unë nuk i bëjt dot, as vetës time, as dot, as në di, s'ka gjë dorë. Çdo gjë, prej Allahu subhanahu wa ta'ala, atëherë si ka mundësi njerëzit besojnë, ke filon robi mirë, e ke filon falxore, e ke filon njëri, duke e qurë besimin e tyre, duke shku duke dhonë pare, duke shku duke e therë kurbanin sa në i knejt, kur profetis atë Allahu alaihi wasallam, më i larti njerëzimit, edhe, këtë gradë ka pasë, abduhu wa rasuluhu, rob dhe i dërgumi ti sallallahu alaihi wasallam. Lëftata Allahut qofshin bi të. Pasta i thotin në temia që kjo është besimi i grupit të shpëtum, edhe do të dalemi më shumë në mësimin tjetër, se kush është grupi i shpëtum të cilin e ka cekë profeti sallallahu alaihi wasallam, në hadithin e ti që ummeti do të ndahet në 73 grupe, një është në shpëtim dhe grupet e tjera janë devijim. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala që në mjëdhi jetën tonë në famurin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allah subhanahu wa ta'ala që të bashkojë të gjithë neve në gjennetet e larta, wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.